Me gjitha të, mos kujtoni që ata që do të vinë do t'jenë më pak të qetë se Sarën Forti, sepse janë dytë fortët e Portokallisë. Kapo Kaplani dhe Hekri! Kush për t'i këtu? Kush për t'i këtu? Ojtër tu, shikoj vlojnë tëndë! Se mos jetë gjepis me tërmën? E kam ma pre pape! Ore s'po më ngrejt celulari ku i bje qinte... Së ngrejt celulari! Opa, Roma, Roma! Ja, këtu e ka shtëpi në Bardhi. Thire Bardhin, urgjente s'po më ngrejt celularin. Në Bardhi! Që arë thua ti më pjetë mali se e shpojnë më mbrellë më. A i që shtie, shtie në trup, jo në ajer. Cire Bardhin që ndë... Sa të thësë prapja? Aha. O Bardhi. Ore se që është njeri mbrapa shkure, sre to Bardhi. Cire më që ndë... Bardhi. Ora, as mua s'të pëlqeu kjo. Po të në prasë! Jamë se mori, mori. E, dil për 30 sekundat, se po bën 31, ta dojë a shpi në pasaj, e s'ka zjarë fikës i të ta shuaj. Ka që po të them? Ka që po të them? Nuk ta shuaj, nuk! Së shu fërë! A marë pëse në i dojë që mos o pej pisti për nda jo! Qere po, a që mërna! Shë zotin që boni se në datë ka gruja, bu. Ore, ku shtie me... Ka gruja shtie, ola. Një gjoj, këte si zofem në Bardhi, Bardhi. E në thë, pa në dashnohet po shpise burëve. Që e bohet, më plakësho? Që të një të një? A të për të të bët... Mos që, mos... Ti, mos... Ti, mos... Ti e së dushtit. Pra se burë qik zonë se në fëllin që pa shë zotin. Jo, për Bardhi! Do më du. Vishë. Që është kjo kështëm këtu, Allah? Lishë e shpejt! Kena dasën, mësi? Osi? Do bërë synet! Qef shmo! Lishë e shpejt! Ore, pash zëtë e qërekina, pash zëtë në stërgoni qërekina! Ej, ma ma petet, lishë e shpejt ati, o! Kërmi që kemi e tim neve! E, pa, jep e veshë e burë e që! O, aqë të shkoka për kokë ti me... Qef shmo! Regulloja ca lishkat, regulloja ca Qërë e kam? Teke filloj shiu, pasha zati, sa u veshe e burë. O, e, po si s'filloj shiu, shiko se mos besh si mua, se ka cidoj, po, e? E, qef shmu, qërë e po bëjmë këshu se s'pa morë vesh fare? Do besh deputet. Kush e une? Ja, ja. Do besh deputet? Unë s'kom shkolle, burë. Kush tha që duhet shkolle për do besh deputet? Kush tha të? Do besh edhe... Qërë e bëhet në vla. A për që me shiko si gomari abetare, ndo bësh deputet? Deputete? Pa për që pëse zboni ju deputeta, vla? Pëse zbosh ti, vla? E, unë kam shumë shkolle, jam shumë i kualifikuar, kam tre shkolle tata! Nuk i pranonin të këj mandat me nivel gjepisti, deshin një gradë më lartë. Pa mire burë, bëhë ti deputete burë? Më falj, pasha zoti më falj, se si më shpëtoj. Mere, këtë ta kemi bërgati, letëzoje, kjo është fjalimi që do në bashkë dhe parlament. Paj, zote! Dhe dua me ndjenje të ishë shësa me preqis, po që i nevoj edhe të qash. A shë, e? Hët! O ju dera deputet! Po ku e ke dera, më ku e ke dera, më ku e ke... Paj, me falj, nuk e pash mi, nuk e... Paj, zote, dilë të lesëm qmeni kjo e burë. Po si, dalu në këti. Ore, qarë që shkërtu?
Ika tje se ma mirë isha tje, pa shë zotin. Qarë do, shion apo preshërin? Pa, ne i morëm të dyja, burë, që më këmë të gjithë e mirë. Të ndërruar deputet. Po ku e ke këtë ndërruar, ma? Po ku e ke, ma? Ku e ke? Më falë e burë se më ka shtranu ato emocionet e burë. Ke emocione? Erdha. Do i vizë? Ja, pa shë zotin. Ja, pa shë zotin. E kam pasaport diplomatike, s'ka nevoj. Viske, viske. Vise. Pa, jo, s'pjesht unë. Kështu kemi thënë të tërë, po sa ushtuam rrugës. E shu, mirë, papa. Të ndërruar deputet, shkëllqesia juj, kryqëtari kuvenit. Jo, për jesu kryqëtë, që zonë, që zonë? Po, ku e ke kryqëtar, mo, ku e ke kryqëtar? Ura, e nga trove, burde, më në burde, se s'pë e shumë mirë, papa. Kryqëtari kuvenit. Qërë e kamë, vla? Gra mozru që i ra pipi, pase do mërëj 2 minut që, he? Musë të qëpë! Pa, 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 o vla, pa dritojmë ty, a pa plihim dërim mëdhë e numër vogël. Bravo! Me të gjohë vesh i një mutë. Një? Që, Në fatë, fatë, një mutë! Po, vasho! Po, vasho se i dhjeve fare, a vosh! Që shkë fjallim? Pa, që e të boja burit dhe e dhe pashë zë... Një minut! Një minut! O, po që shyrë, ma, e? Shyrë, e? Ting tong! O, po, po! Qërë kamë... Kujtesë të mpjullë rruci! Pa, me më burë se fjellimi pare, burë, ha, ne? O, po, po, nga kjo falë gjore këtu, na? Unë... Në më do një peskas, tani! Pa, që zate... Kujtë këtë falë gjore, më se po me ishë vidhen ti, ma, ure, më s'kam druar fjallimin, unë! Jo, ma, burë, për e letzova ka bim të burë ka dzitime, a mani më kam emocionet, A popli im, lefdi mod e që se vogël, për ty dë boj Atena që se ka baskush pa shëzotit. Qarë të vesh? Ja, rogën time dë t'ja falë grus. Qa të njët? Falë, falë e burë, falë e burë, së shpëshofi mirë. Ja. Rogën dë më falës mu. A shu, e? Mirë, dakord. Kujtë ja falës rogën mu. Popullit e burë dë t'ja falë. Po, popullit e burë, pëse që ka? Këte e futa unë. Bravo, bravo të qëmë. Ti e futa këta, tingo! Se unë nuk jëmë në ta... Tingo! E shpejtë se luqë nuk u pretë. Pa, lëpë, se pretë. Sjëmë nga ta unë ashtë që... Nga i bullë dhirë kanë dylkurë. Jëmë! Më falë, falë të ta bëjo këte. Qarë thua ti do e rje për shpobullin fare, ma fare, ma dhe... Qafë shmu, pa, pa, pra. U ashtë do, ma dhe. Pa, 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 pa. Unë dhe jemë konsensu... Konsensual... Ka teror nga një unë me këte dhe se beja do, të shikoj me ty. Pa, konsensual se pikërish nga konsens... E, pa shë zotin kjo tash ka thonë me dy frime, bo. Ku shë thonë te... Po me në ofrim të rrë, për që ndro. Se pikërish ka konsensualiteti, a popull që rëllisët shteti, pa. Unë jëmë e dhe t'jem t'i pamës e ljarë pamës e popull. Ore, qef shmu qëre bot, ku shë ka shkujt këtër, vla? E të shikon nga mua e bleva 100 euro, po të thëmë. Me zori a mora 95 ore. Oke, këmë 10.000 leke, burë të kisha boa, burë, pa shëzot. Tia, ti s'ma ti talit zësh dhe e besh tia. Po do dhe vjallin e fundit, do tia. Pa, pa, pa. Unë e do vetë fdion, këmë për të vëra vetën pa shëzotin, mëjmen. Kujtë që të tati, kushtë të ka dhëtë? E tha lirë me ta. Fjallë a jote e besh për njës, të shumë, ha! A i murizja i tjetrit, me deputetet. Pa, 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 shumë mirë të shi, pa. Ma vdes ti, pa kam paguar 300.000 euro për të orë. Se? 300.000 euro. 300.000 e 4.000 se paguva unë kafet kur dhe lekët. Mor e vesh. Mirë, dekord, ata bëj pyti, veç i pyti e kisha për ju, pa shazat. Miu, bë një orë parking e kuran, i kim se po u bë një orë e një minutë të marin 3.000 këta. He? Po paguve 300.000 euro, kemi lekë që kemi edhe? Po qarë thua ti 300.000 euro janë zirëm këti 3.000 leka parking se jam ardo t'i shtetion. Këpës ka unë, këpës! E, u, hajtë më të përshkronë ati!